başına gol. Mir broma, mir broma, plan Kosova, diaspora, kret Kosova. Rovi plakët, qysh, kur dëmë vetë? Frosi, Qedora. Sonte, du mju prezentu antarin më të vjetër të Rovi plakët, kur dëmë vetë. Besin, besimin, vlaun e arsimit, këtu i kina bu motrat qiriazi. Këta e në vlezit Berisha, Lezit baftiu! Po, prej sontit besimin e kemi gitarist, se Faruket jakom uru Bajramin se nesër është Bajram, ajni përgatit për nesër. Të gjithë ju që keni agjeru këtë mujtë shetë të Ramazanit, ja është problemet zoti, me të natë mirat në familit e juja. Sonte i kom do musafire që kena mu shkri, kena mu knaq, muhabet, edhe për vesh, edhe për sy mirë. Së po du mi ju kalzu se thëtë mani orta dhe ona ka boshi, pse po fulla, një këni. Qështu? Mentor, Pol, edhe juve, zote, ju shpërbleft se keni agjeru. Qështë janë isën e këto? Me njerë se të qeli, një rëdrejnë, pak energji, edhe pëse s'kom nevoj sot për energji, po mu ka bo shprehi. Këtu ka qatë shumë energji pozitive, se dhe musafirti kena shumë energji, gjithmonë energjik, po prap se prap, rëdrejni a epë një qëtyme. Sola IST, sot nuk i kemi se i kena pi, se kena qenë këtu për iftar, gjithë ekipi, edhe pasta ti kena hongër, sot nuk kena që kam ju tregu, po na i përshëndesim të gjithë ata që ushqehen në pasta që jenë mushteri tregut të pasta-fastës, edhe pasta-fastën e përshëndesim, edhe bravo se keni bo punë të mirë gjatë këti muje, të Ramazanit, e një konë sakt dzidzë. U idea, që shekina ndrejtësat për iftarë, së këtë thëjna me qka e prishe, me hurme dhe me ujdea. Për gorenjes s'ken qa me folë. Thashe dhe javën e kalume, që kesh qëfar qmime, unë bëthëm se di që shkan lavërdi, që shkan hesop me bu një peshore, që si dizajni, që si të naj gjam, të naj të vishë bateria dhe mujtë me kushtu 3-4 euro. Me bateria me komplet peshore 12 euro. Kështu që shoca, kur veni verës, ne për ato banesat e juja, në për shpijat e juja që i kini bleje, që do një me renovu, gorenjen me vizitu. Une kisha fillu me temat, se me nëzis për pres me iftu mësafiret tona që i kemi sonte, se më ka morë molli me nejtë me femna, po të ka zi drejtë. Tema e por është, ejo, mashallah i koftë. Parashikimi i motit për nesër, ka me qenë fëtëft. Po ku mës me konë fëtëft, kur qërë qëshu kanë, këta gji jënë që këshyrin të naltë. Jënë do gji, do këshyrin, jënë, po pa shrazotin, jënë do që këshyrin njënë a djathas, njënë a majtas, kishë nga së folim me zveti, po. Që të dyja jënë që këshyrin naltë. Po, e, që kësenë më ka përqy shumë, kush do që ma ka nisë këtë sen, është shumë interesant që jënë dëvërteta që to. Shqiptari kur si pranon dy sene? Që e ka dëvogël edhe që i hargjon keri. A e ke po, kësh 4 litra, a i keri vetë 5.000 kubik. A i ti hargjon 4 litra kur dhezët. Po i vjene ka një farinoti, kësh keri e ma me gjysë rezervorit 4 litra në Tiranë dhe Tiranë Prishtinë, s'ko shonsë asë një kera, dhe po qështu ju vjen i noti. A për ato që e ka të vogël, o gjë normale mëre, ti më nëshë me pasë të vogël për spërcki. E, po dhe me krypunë. Qërë kjo, loqka pak në peshë,
Se shumë kërën që full me shë. Këtë djali pak në pesh edhe dhe me unë të munu me ju më shef problemev. Shonë sa nuk ka. Si ajo Barceleta në Etiopi, të rritë më sheftas. Për shamën si me thonë, pa Patres, dirë mas bishtit shisës. A ju ka loja, pse tre veta e na. Qa që dëpët ata i? Kuj kom bratë Gjakovorin kamermonin? Së për gjeruat për ata. Edhe më kunën Gjakov, të premë të nekalume të shokët e me të vlezrit, Valonin edhe Viganin, po, shehu. Në, që shë pa temë një lokali, bre? Etno. Etno bar në Gjakov të Viganin dhe Valonin, qash mirëm kam prit, e të sofotografia e... Nese një të shëploka që i hongra ata, ishin kënë të Malishevës. Ishin në orpi Malishevës, ta, se po në angus. Ja, po bëjegore, te për mirëm kam prit, edhe son të s'kom ingut Gjakovart. Gjakovari! Ja, kjo. Këta emna duhet mindru se horu bon gratë kur po hypin në autobus e po i pysin ku sakt keme unë ndalë. Shoferi, adin, zëj, ku ki mu ndalë? Që qëfar qytete, qëfar katune? Kara Qiv, Gjyle Kar, Muqi Bob, po kujna e kumë qi nonën ja u ka qit këta emna katune dhe bre. Pe kaj ti e pi Muqi Bobe. Nona s'po qi ka kërde me këtu, veç baba. Si pas tëne, ndroni këta emna. Po ndrojnë edhe emna shumë, prej mas lutës emnat e se shkojnë i morin qofë thmit. Po, emin, djali bukërësh, si të katërt, emin. Tash, më suprek një që i kini emnat që dhëbë me 20 erë në komunë, 2 dëshmitar i ndroni emnat. Që të qysh të dëndë zemra ty. Gjyshi, Udek, Rame Shpiti, po është atina, emnin, që, besim. Qëfar emni o këtë besim? A babuka, a dhe babuka ku emri besim? Puna se ka mytë kërkon, për pse me riziku, be djallë? Kjo është për do, asim malazes që i pritojnë me punu, se shqiptarët jënë punëtor, kështu që kjo s'na përket neve. A e kjeme dhe një? A, që të parashkimin e mundit, mësë ma e kljusht, kam. U kry, shkojna me Barceletat. Shumë e miro që kjo. Po hypë në taksi një mërgesh. Edhe këti taksistit ju ka bo marak me puth. E këshyr me bërësynit mërgesh ka, që po shikon bira shtu? O, po më vjen kesh me thona ma des me puth një mërgesh. Në regull birë, por vetëm nëse je katolik dhe je i martuar. Dhe je i pa martuar, normal. Thot taksisti, po, katolik jam dhe i pa martuum. Edhe puth kë, taksisti, në falë, e mërgesh veqën e të rajta, se jam mësliman edhe jam i martuum. Mërgesha, mës ke dërt birë, se dhun jam mërgimi i Gjakovës veqën vesh me këto tesha për Halloween. Mërgimi, takum ros! Taksisti të remicës, uap! O birë, a e dinë pëse Gjakovari i monë dy birat e dera, një nalt edhe një poshtë. A dhe një shpijuni që është, me këqyrë kushardhë, e këto poshtë me këqyrë që ka pru. Sko vërrota që e përshakarin të qeli derën. Po shko një onit të doktori, mirë dita doktor, gruja em ka pi benzin gabimisht dhe po vrapon në përobër si e shmendur. Qëfar të bëj? Doktori, oj, ndërum leti sa të jarë gjëtë benzinin olet vetë. Qasë ju bjenë bërën men njerëzve, a e dini, haqë që kjo pytje është për bendin, a e dini pse skeleti nuk gudzën me kësy prej katit pestë? Nuk e dini? Pytje e 600 euro me hëtë janë. Pse s'ko bëth? A, ko skeleti bëth? Jo. Ej, ku kuso vicat i pasna. Ej, edhe që kjo është e mirë. Djali pëthirë babën në telefon baba në midist mledhjes. Shumë e mërëndësia e mledhje. Alo, babë, qeni u dhinë të pi? Djali jemë, nuk je i vogël,
fshije vet i ke bo 7 vjet. Mas gjysore. Alo, Bob, a ju o mësëm pe god jolem se me njim ledhje t'lutna. O një gjaj u orte na ka hinë dhe me momin. E po është për bire qelë si tu jek pantullat. Ves pa t'kazdej, që dhijet, une nuk e fshi. O, nuk u himë o dhij, po me. Shkojmë, këto ishin për sonte. Shumë të lezeshme, faleminderit shumë juve që po më ndihmoni edhe që po më dërgoni në rrjetet komunale, jo po sociale. Shkojmë pak me marketing dhe shkojmë me musafiret seksi që i kemi sonte. Pra, s'na ka me tjetër veç me iftu dy loçka, dy bukuroshe. Please welcome Anën Arta Kaboshi! A, qysh të ma bënë të një, pssst. Eshte këshyri sosht, a pjë dokna pak si Peaky Blinders? Po, veç kapuqi po të mungën. Kapuqi? Po. Mire ki, po, ama... Ora, ora, ora. Ora, ora, t'ljutna. Sosht, ora, so pidhe me mëra, jo? Po, kjo e ka një sus që të një kështu tap edhe qelet, po, dhe sa t'ja marrë dorën. Mirë, është 11:20. Dhe kureve, dhe sa t'ja mërë. Feks, qysh që kemi njës me ko. E, qika, bënë një gati se pasha, no, në qëfar pytje. I ka bo. Në rosta ju. A tu të një për pytjeve me spet? Ja. Veç të këtheqit dritë se anën s'pesha. Ana. Në dhe ljeftë ku vetë për më do këtë. A di që Ana ka qenë në epizodin e partë të rovi plakët ku dëmë vetë? Po, e vërtet. A pëshet që shëkom komen e mbarë? Definitivisht. Qash në kanë jetë senet keqë për t'kallëzej, veç hajtë. Po shijet rezultati, a jeti për në me që, o, Ana. O, no, no. Edhe atër më kevi. Edhe atër të këmë këta. O marrë vashë të sjo më në. Mos jeti mutra e artës. E, të dyat, dyat bukra me stil. Po halo, dhe që ishë së këna po me bashkëpunim, kështu bashkë me bu një kongë, një projekt. Dyat bashka? Po. O, dhe jesë? Në fakt, të manku që ne kemi bo bashkë, po është pa videoklip. Po, veç kështu audio. Remix i kongës. E, po dhe, po një kongë që shkon juve të dyjave, që shkoni seksi të dyjate me të rejqë për që dverë. Ama, jemi të pritë njëre me budi që ka ndomas. Mandej, nëse na pështate, nëse dojmë diqka, nëse na vjen diqka, inspirim kështë pëse jo. Nëse jo, po, gjësysh. A, më nëshme marrë ti gjdo epizod që të me edhe me që të fustan, se përshkan me me këtë ullësit e sëllosit, po nashkan. Përët me vetë menagjirin, sa përët pa gjesa të me thonë, nëse po, gjësysh, për gjdo epizod në kiqë të. Tëre. Urnëri? Alo, Irsel, Irsel, apo të gjuhëmi. Nuk është i pora? Nasësën. Nga të qia? Yes. Wow. Menager turk. Po. Qysh po mirë vesh? Anglisht nga randë, menagerat këtë din anglisht. Në fakt, ja ka njësë mësu orta. Jam ka shkojnë në kurs, me mësu turqesht, se po du mu marrë vesh ta më në kështë. Dhe me po shkonë në kurs turqishtën me mësut që me ditë mu marrë vesh me menagjerin tënë se dëvynë edhe... Po dhe me konë ma në kontakt kështu se përkëthimet gjithë po janë pak ma ndrysha, e ki pa nuk përkëthejnë bashkë fjallë... Jo. E përdojnë një përkëthys, po gjithë mon përkëthys... Ja, ja, ma mi mëso, edhe është një sa gjuhë, tu ja i din? Spanisht, Gjermanisht, Anglesht... Edhe Gjermanishtën e dina? Gjermanisht ma pak, po kuptoj bajagi, marve shumë. Bajagi? O buka? Janski. Pes, bajagi e përdori, po dhe? Bajagi. Ama nuk është në bare, a? Këtë ta thujnë bajagi, po na pe ju në thujnë bajagi. Bajagi, po është se po. Jo bajagi, e se bajagi s'po ka. Bajat është diqish. Nëse s'ka në nësi, e një t'a fjën. Ej! A e një të pajtimit të dyjat, jo është të babi pajtim me emrim në pas, po a e një të pajtohoni me qëtë pytje. Hajde. Që meshkujt janë të njejtë. Nuk është e vërtet. A? A e këmë nëzonë në tëtë? Valla, jo së më në qenë këtë meshkujt e njejtë. A së mu thara së do. Në disa... Mentalitetin e kanë... Në disa aspekte mundën me qenë njejtë, po varët pikajt janë, kanë mendimet të ndryshme, dalojnë.
Ama mënyra që shriten, për shambull, meshkujt, e kanë një mentalitet caktum që ja imponojnë, për shambull, mi dasht kiret, mi dasht me pas shumë femna e të jetë, ja, që është, do më thonë, i bën, me hi, ndoshta, kështu në generalizim, po nuk do më thonë që jënë krejt njejt me... A menoni... Do më thonë që i mësojnë po, veçashtu, i mësojnë. Po, a menoni që i ndihmon keri, mirë edhe pasuria me nëzonë femna? Pasunia tregon që dikush u kon inteligent edhe ambicioz, do më thonë, nuk do më thonë që dvyn ty kiri, po as pasunia e ti, së më thonë gjithë shka mund është me bu dhe vetë, po që ajo tregon që është një njëri ambicioz, që është një njëri me qëmë edhe ka pas si, afsi me... A i para më nuk ti, po, pa ja kalon, a i debil. Unë kështu po, tash mund është me bu dhe diferencen te, Adina. A njëherë, që është e shpreja Lefshkok e me në fokë, po, vëllaj. Ama ka dhe kësi rrasë. Po, nuk e dijet. Ishtë ma lezet të mi bo vetë. Ma lezet shumë dhe janë din lezetin shumë parës. Ano, alamet djali bukër është të dalë për Ferrarit me një femën shumë të bukër, të hezë dika dhe në e venë kështë të ofër detit, atë një e veshë mirë dhe ata edhe do. O, pa, pa, këtë baba t'i ka bu. Dhe kemi janis me kajt, atër mu më kompleksu. Pa rrasë që dikujna i dhejës. E të paradjiku, se do me thonë, së janë kejt që ashtu, rrasët ku jalen baba, ka shumë punëtor njerë që janë. Që shumëre, së do mas shqiptartë. Ka dikujna që veç i dhejës biznesi edhe rezikant. Së do mas shqiptartë janë shumë punëtor dhe këtë vetë i ka bu edhe i një mojnë edhe babës. Do me thonë, nasi ekspertat të kësaj qështje. Se di unë e shëqëri unë bo gejko në fundit, atër asë që pimenoj së të sene. Po. Ona. A, Robert, ma më s'fallë. Sa të pëlqen jeta e shfrenuar? Jo, ta është në kërë pa thrana, po kështu jetë. Jetë e shfrenuar, po më pëlqen vare të rasë e rasë, për shumë, kush kam pushim, ki qef, ty qësh mi harru këtë sanet, edhe më kohën veç vetë. Ki na i disponim që do më kohën këtë qëllë, ki ka që do me dollë. Me dollë për vetës. Me dollë për vetës, po, ama unë nuk jam për shambull, asë nuk është që pi alkohol ose diçka, jo, apëtin, jo, si e dinë se një femi po, mati, nuk jam kështu qysh edhe mendoj njërës që jam shumë crazy. Jo, valoj, asë nuk pina asë kur gjo dhe kur patëm, edhe natën e por, kur patëm njoftu, e pata që unë spital me moni fëzjen se o, pat pi, fart. Jo, për një mes nuk më pëlqen alkoholi kështu, po, nuk do me thonë, jam nështa si karakter, jam ma rezikante, e tani menuj njërës që, o, kjo, crazy, anë i këni, po, jëmë një farë crazy. Për që më pëlqenë edhe së më pëlqenë, varet. Jeni duf me bo që të ka uqa pak ma të vogla, se unë e vogël, do më thonë, s'po muja asë me mbri mu pështit. Apo dhe me ta pështit, një asë në këpi fermasit. E që e lash, e qita, falim një. E, super, së është edhe një tjetër, po, do të ti e vogël, vish ti je... Lëkum me orra. Një gjami thonë me kësaj, pa shra zotin, që një pytje për ty. Orta, një femër ka që bukur si ti. Single. Po. Pse me ogjin single ti? Po, e kom një vest, do me thonë, meditoj shumë, e për ju pëngon. Për një me, moshkëva, o, maro, ku jem, fem, na që meditoj, pa shra, shpipin, në nëndë. I dhe kam posë me malon e min meditim. Duna me këqi, Robert, tashti ti a i plëtson kushtet. Unë e vetë e këmë blikjerin. E se po, ma mi pa dhëmë porët, po vetë shkuva të. Pa, kërkënit. Jo, jeni, qëre se ty më nëshme kone dhe gjatë me trup, po në trupin më sve posë të mira. Dinë, se s'pë ti falke zotë i këtë, po ti... E vërtet, falim dirë. S'pë di, s'pë foli ma shumë se thënë qadën një gjyke, artës e anës jo, artë. Femën, më seks, zëti, nuk më po. Ej, a keni me na kënu diqka? Bashka, po. Bashk, po se po, këma ne na kënojna bashk, po në damas. Në damas, just. Se dhe edhe a një vëllë artën, po na kena menu me bo diqka, po njerë i na të dosh, diqka në damas. Në damas. Me na gjire e majtur, po janë, s'pëm lënë me motë, për anë. O, të planifikë në fakt diqka. E kumë po në rjetët sociale, në Instagram, një që si me fluktime, do këtë shumë, spanjall, italian. Ajo ku në dirigent, edhe është, do më thonë, punon, është muzikant i arzakonëshëm, punon edhe për filma, kështë të bërë muzikën e filmave në Turqi. Filma, regjistroni bendi që të filma. Filma. E jënë s'ki, qash amëll, po. Edhe është edhe menager, i njëndër artisteve kosovare që veç e ka qa tregun e aktrimit në Turqi, kam pas sukses edhe po vazhdojnë.
Do më thonë, ka qenë Arbnura Adema që më ka njoftu me ishtë. Okay. Edhe më ndej kemi vazhdu me pas muhabete, me këqyr, apo na konvenon, kontrata jetë e ja, dhe vendosëm. A kemi me po artën edhe në film? Nuk i dihet. Zdi, njëherë, halo se kom provu akom talent për aktrim. Për filma? Po, duhet me këqyr. Qysh, s'ki, një njeri që ka talent për këndim, dhe qysh, ndo këtë që i shkojnë këtë senet. Faleminderit. Apo e to është i kamera numër 6? Se shpesh konsultohu në këtë kamerman, një këmë dhe... So ka full, dhe s'po ta... S'full, vish ma boni me drit, qere. Okej. So fitoni prej Instagramit? Për... Varet prej kompanive, për shambull, edhe prej ofertave, po fitojnë në pajegimin. Bravo. A dhe se në varet që ka lypin, në varet sa story, sa postime. O dhe këtë në varet... Ka ndryshe janë kërkesat, ama fitojnë, është një mujore që është pajegimi. A me në një qenë Shqipni fitojnë shumë ma shumë edhe paguën, shumë ma shumë edhe dhe që është shumica... Po, është ma shumë paguën atje, definitivisht. O tregu ma i zhvillume, edhe për atë është si... Japin shumë ma shumë rëndësi edhe diqka ata kanë lekun shumë letë. Po bre? Japin shumë letë si dhimet heqë. A, një bëllë mirë, veqë e di që shumë kanktare, shumë kolege tona, si shok kur në koncerte, në asë një postim që e bojnë që jenë të shku me knudi, kur me marë pare, po vëzisin keret mira edhe i kanë kushtet e mira, kur kumë një sa po paguishin prej Instagramit edhe në kështu në mujtë, pe 2-3 kompani jaftë forta, për shavëll. Po po paguishin, bëllë mira. Instagrami është, duhet online marketing është, ditë sotit është shumë inë, veqë është me ditë me shfridzu. Super, Ana, a është single? Single në single të single. Da-da-da-da. Po, jam single. A, që shpjido këtë që ka dhe me konë single? A, mënoj, a, si një konë single e që ato jeni tash single? Kue. Ka një do që si në konë edhe single, tash jena single. Ama, unë e mundona shumë mës me paracit në rjetët sociale, jetën ta me personale. Edhe i rrisë sa ma largë qësaj, asë nuk komentoj, asë nuk qësë asë i postime, tash të jadin kur dëshprohësh në thojza me partnerin e të që bënë asë i postime, kështë të vujtë. Nuk jam drama... Nuk jam drama queen, nuk qësë kur gjo që atë ndodhë me mu në Instagram kër i përket jetës personale, sepse nuk kom qif me full për qatë temë. Perfekt. Po, single jena. Po, u thëtoni shpesh, Artur, shikun po, odin u thëtoni veshën e mirë, shetit, një knasën e dhe të gjithë sa mirë, që sa kini dalim në mosh? Një vjetë e gjysë. Një vishë një vjetë e gjysë, a? Gjithmoni në konë si binake, në fakt, se në kanë rritë njëjtë. Asmujtë, baba me pritë bre dhe nëj vjetë. E ka po që ka dohë një unë amin, ka thunë edhe një duhet gjithësishë. Amin, ka thunë një shoqë a anës, për momentin. Unë e qëta shvonim ku në Angli edhe u konë hera parë që më konë u konë perfect. Kërë më rekonë që sa? Që një mujë. Para një mujë e ku ke punë, atë që di se na ponë në Shtetgardë kesh dy javë, ne. A është në Angli Shtetgardë, në asë që si tjetë. London. Ama më pëlqej shumë se kesh shumë një vibe e gjitha vetën, kesh në element. Edhe knova në rrugë. A dhe na i tripi që knojnë, që i gjendo një band ose një gjithës. Qa, shtu bëdhe, ma një afrodhe. Edhe tash dunë, edhe ashtë me përvu që ta dhe konë 11 ora i natës që është. E kenë i ndjenë shumë e bukur. Edhe në knova Adele. Bravo. Ato Someone Like You. E ke shumë ndjenjë. A pat njerëz aty ofër. Pat edhe ofrun, edhe ke njerëz. We were in the other side, edhe në kem anën tjetër, e tani në zonin. Po, e ka lumë rrugët që pilen i djojnë, dojës ma shkili, tramvohi. Po, kur takum një zonin. A ma diqish, ke një ndjenjë mirë, se nuk pritojnë e ta me tjep komplimente. Edhe mu shumë ka pëlqyë Anglia, do më thonë. Sa ona më ka qu video non-stop. Kështu e më konë prezent, ka njerë që ki ka mirë në FaceTime non-stop. Dhe shumë, wow, që farë veni bukur. E me këtë ka pëlqyë prej gjirimeve të sajnë, që të që të ka qu kjo, a po. I konsumita me vizitu edhe unë. Ka po ata artës, që e vizën 3 vjetë anglisë. Jo, motra e më ka qimë, rejtë, po, nuk du me shku. Gjemni, ta please, mere. Që une du me lobu shumë, do më thonë gjatë këtë kohës për këto viza, se na kanë lodhë. Edhe të jedin mu shumë shpesh. Të jedin se, une pej 2004-tës, ambasada veç më mja bo, kështë? Që ka vëndodhë? Që ka ndodhë? Që ka ki bo? Për shokën të në spedeshët e që këtë... Hajde, hajde, thujës, që që shqie fërgjësi. Adin, a e flamuri me vija.
edhe me do yllat që është. E, unë e kam në shtetësin e Suedis, jo, po ta... Amerikës. I 2004-ës veç Kina... Për që ata pelen të i tash Kosovën, pa lëbu këtu në emision për Kosovën. Unë e ta në kohën lëbëj edhe, po thëm, adin shumë keqë ndodhë. Kjo si do mës me ata që kanë punë, se me shku me shëtit, më në shëtë pa shëtit. Ta që janë motra një video, e shë lëndë në të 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 ambasada e Zvicrës në muajt. Prej neve, që... 150.000 euro në muajt veç fitim. Po mas pari Zvicra që otë kom, thëtë, o, nuk ja dhojnë aktuive, po më në liberalizimin. Ashtë qërëm. Shnash se mërzita pak, po. E, nëse jo muzik, në qka kishit muajt me dhezë? Une? Po. Apo do në ante me shku, go ahead. No, no, no. Fal, fal, së të një. Motra ka përpërsi. E vogla përpërsi. E, a i një tupimër e diçka? Red Rain. Red Rain. E, musë ka qitë kërkush Red Rain. Kam nevoj për energjitë. Shatë diçka të kam hec, mirë. O, nuk hec. Vest. Që shë bën kjatë? Të ta mungu shqipak, se këtu e kena të kështë atë në kërtë në hargjonë. Që është ta? Nice. Falë të onë, që në një, të ortë. Ortë, hajse, onë ortë, thë nga veç onë ortë. Apo djenë qisha, shtë kur të bëjkë. Që jo ke, pak pomi tjetër po. Ndoshta, kisha mujtë me konë life coach kështë, për meditim, për mishti njerëzit me mendu pozitivisht, për mi më bajtë kështë pak ligjerata qysh me lonë, pak ato mos kesh shumë se delidhnim, po me ndru mentalitetin. Bravo! Bashkë ty vish me të këqyrë, njeri relaxote, letë e modhe qështu qysh folë, qëtë, të spikon senet mirë. Këtë alë ka dole. Po thu që ja kësha dole. Gjëna që je single, sa dojmë më të në të ishim bo bashkë. Gjëna që je single. A të shekon me dikarën e më në dhënë dikur. Me të ndo. Me të ndo. A tëre, keni me naknu diçka ju një kanktare të lojvit, një kumë një të dyjave, anën mo, disa erë dhe kena qenë e përullëtime bashkështu me organizimet kolegve që shka ishime për Turqia, në për gjithka, edhe kemi knu bashkën e për lokale, kështu që... Në vërtit. Po edhe ty të kumë dëgju. Falemderit. Me një gitare, me band, bashkë dëgju. Unë e qështu kom qefë në fakt me knu. E di. Ma qetë, kështu. Jo muni shumë muzika. Edi, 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 edi. Qa pata qef unë mu bo për pas kënktare? S'kena, s'kena pas në përën e partë. Arta, vëndim. Mëse Leona është kështok. Hajde. S'kallës. Se nuk jem të një edhe mirë. Qa ishe boti përveç kënktarës me qa kështë edhe jështë që ta mërë me? Unë të shakon, mësë më pakon në Kosovë, dhe me thonë. Po, po se shumë. E shakon asë ballroom dancer. Abdën ato që jenë latino, që këtëjnë shumë kështë professional, jo me dalë me këtësi. Jo, veç me dalë me këtësi, po. Ama se kërë më kone vogët gjithë, ti më kone ma përpara, adin kom këtësi në stop, i më kone njëri the happiest, njëri maj lumë tërë, të më kone, i më kone e para që kom... Do kështë ashtu, do kështë. Që kom udheq, e isha kone si good ballroom dancer, shumë nice. Ose që paguën mirë edhe që knasin. Dhe professional, a ki pa që doken vrrrr. Po. A ki marë pjesë në i Dancing with the Stars, a në i Dance with Me në Shqipëni, se në këtu s'kemi. Jo, si më konë Dancing with the Stars, veç më kanë thonë shumë me shku, po nuk i më shku alam. Ti me bu me shku në Shqipëni edhe me konë Bizzi edhe me konë Enzon, me Vera Grabocka, ajo ta mush menjen, ati që shku më pranë une, kur njetë pa valzu. Zakonisht, musicians, muzikantat nuk valzojnë. Na boj muzik, tjert valzojnë. Vera Grabocka, që a thonë, veç jashtë sezonës, mundë që është. Më ka thirë në kohën, kur e më konë majnë zonën, edhe unë e di edhe Nora, kur ka qenë ati, e di që është provat, ato i bojnë herë, të ne mujë dushme nejtë larkë shpis, edhe jëmë shku aty, jëmë ullë, mi thonë që nuk mujë me ardhë, edhe ajo, të fullë. Të bindi, ja. Në fukë, 72 vjetë do këtë si ti. Unë, qëta dhe Big Brothers, si këmë lonë mu taku me ta, se disha që bindin. Ja, po të bindin, po këta kanë... Zdu, asë mu taku të është. Po, e kanë që ato që, adim për me të bindë, kështu aftësi. Edhe veç e kumë po vetën të e ndëgju, a krina e bësha në shkrimin. Edhe që po, në shkrua. Tani, a kalove mirë tani? Jëmë knaqë, pasha që të tre mujë,
jam knaq, kam njoftu shumë njerëz në Tiranë dhe tash jam i dashurum në Tiranë. Do të thonë javlen. Për çfarë javlen kur trin 3 muajt po, që sonte e kena një musafire që jeton në Tiranë. Çka s'kam me fol. Apo na apo ftojmë musafirën? Edhe mandi keni me na knu. Kena më edhe unë vi bashkë me juve me piano e i knojmë diçka musafirës tonë. Okay. Të radhës, shkojmë pak me marketing. Ora po shkon, kështu që na spëvonohem heq ma shumë edhe peftojmë një mus... ku e kobre gjepin, që. Në vazhdim, pra, një musafire të bukur, të mirë, një shoqe shumë të mirë nga Shqipëria. Please welcome Rudina Dembocaj! Qysh po duket studio, bendi... Si t'jashtmit komplet. Si t'jashtmit, a? T'jashtmit. Jasht jetoj, që ajo u mërdhi, kretë, u ngri. Vetëm pak një gotë, se unë këtu edhe shërbej gjatë ditës. A, është të lumët. A don uj, a don rëdrejnë? Uj. Uj. Mi se na erdhe i Rudinë. Mi se ju gjej. Qërë ti këto këtu, pa gjesë na e bërë një qëtasha, tu ju morë porë në mësafirve. Për quen. Ku, ku. Rudina, a je prej premierës në Prishtinë tunajt, a t'ka pëlqyja, prej kurisht në mërkurën, a? Duket se do jetoj këtu. Ka që mirë sa më keni pritë, së mbajt me ikmë. Vjen mirë. Edhe unë e menoj një që është për Tiranën. Nuk e di, po. Se di që ashtë që mi lidhën me Tiranë, kështu që ty po t'pëlqen Prishtina. Shumë, shumë, jam knajsh shumë. Kam nejtë me miqë, kam njoftë miqë të rinjë, feedbacku pas taj i premierës, një mrekulli. Do shpërngullim, kam frikë. A që po bojmë unë pjallo këtu shpinë, juve, ty me Markun hajde një Prishtinë këtu, unë e panaj atje. Dhe që në atje zdi ku me shku në se këta kanë shumë shpia. Okej. Edhe ka një restoran shumë mira, e kene e akoma e një po. E po, e kemi akoma, po. Shumë, i madhë, i mirë me parking, se Tirana është kogja problem për parking e kretë, shtë që kërë kumë qenë njerë të Rudina dhe Markun kam pritë qaq mirë, edhe një është qimë shumë i mirë. Po ti pret vedin, mos e je i mirë. Falim derit. I bom qokat. S'kum pos asë njerë që 2 vjetë dojnë më në obo, s'kum pos 3 gosa që i thënë këta në Shqipëni, 3 femna mësafirë është të komplet. Me fatë sonte. Me fatë jëmë sonte, ha? Motrat Kabashi dhe Rudina Dembocaj, kena më knosot muhabet, që shkallove në premierën e filmit Dashuri dhe Turbulenca? Po, si që thash, filmi është një, është komedi shumë e bukur edhe është kollaj me përqafu, dhe më thënë njerëzit e dun komedin, sepse në gjithë to kodë vështira që kalum, edhe sidomos pandemia ishte shumë e vështirë që t'i kthente njerëzit në kinema, po ne ja dollëm, sepse produkti është shumë elegant, është humor situate, nuk ka banalitete, është një histori dashurie, po edhe tradhtie, po edhe situatë shumë komike. Nuk shkoj, në? Po ka e film për mu, se unë e diska. Kongën ta me ku ka pështu. A, ti e ki... Dashni tradhti. Dashni tradhti, po. Edhe është pritë shumë mirë, edhe jam shumë e lumtur, si që edhe në Tiranë që ka thy rekorde shikushmërie, po ja dalim edhe në Prishtinë. Bravo, bravo. A mu duk, a e poshtë dikun në përjetët socialit e teatrit të Soni Malaj, a merë pjesë në filma që ka bojo? Jo, është Olimpia Smajlaj, e ke nga tru, edhe Olimpia është këngtare, por është këngtare më shumë roku. Mos e ka postu Soni ato, do shtë... Po ka qenë eftuar. Ka qenë eftuar, e po diçka ty mu pas ka përzi. Okej. Cili ka qenë roli që e ke bo me mas shumë të dashni, shtu gjatë krejtë? Karrierës time. Po, imitimi i ish parlamentares Josefina Topalli, sepse ka qenë ajo, ajo loj imitimi që mua më futin rrugën e artit edhe jam sot këtu ku jam, se isha në bankat e shkollës i juridikut, shkova me një imitim në Portokalli,
sot jam përveç aktore dhe producente filmi, kështu që fal zonjës Topalli, unë jam sot këtu ku jam. Bravo, si une fal pandemis, gjithë kështu ankohën edhe shojnë pandemin, unë edhe më falimderit pandemi, se mbyllën konviktet e studentave, ndom studentave më mbyllën kurela prej New Yorkut, edhe më mbyllën aty, karantin 17, edhe që me bo, u fut shanë në Instagram live, edhe prej aty, po ti dush me pas një show tonë, ti dush me bo, e a qiva nonën e bona. Rudin, a je që sharok edhe prapa kamerave, këto po të abojtë, së ne di që je që sharok e shumë, po po të abojtë që tjertë shikuesit nga Kosova, se e për cilin shumë, tash je në Klanifornia, po? Klanifornia, po. Klanifornia. Ma kanë bu një ftes, po nuk mujta me orë dhe... Kështu, mi merë një shpesh merë një artista, po? Po, marim shpesh të fëtuar. Musafer të fëtuar, po. Unë prapa kamerave, jam kretë si që jam para kamerave. Nuk di me vu një, ishte dasht mirë me vu nej filter, në fakt. Ashtë shumë mirë me vu filter, se gjithmonë ja fuz vetës kur zve filtra, po që kështu jam, gjithmonë them, okej, do të regojë më e kujdeshme, po s'para kam filtra para kamerave. Si që jam para, jam dhe pas. Njëtë edhone. Ju e në përpora, për mas ju? Ha? Ma kujtove një fore, vis. Thuje! Së për dija me thonë. Hajde, hajde tje, dhe që kjo është qëre, këtu që ka shunë, nata s'ka i spot. A e përdojnë një Shqipëri këto i spot, a një që ka dhe me thonë? Jo. Ku jem a vënë? Po, është late night show. Natës nuk i dihet. Po, natës nuk i dihet. Që ka ndodhë natën, atë në kjo është si aja... Që e përdorin... Që? Ma ke morë gujën për fjallës. Jo për fjallën për gujës. Definitë që është të dhe është, unë shpesh kërkoj falje se... Nese dhe kjo para një jave ishte... Jo para një jave, po nesër kërë ka mërë Bajram. Edhe mu i shajti Ramazanit edhe ka të ankon që e pëlqen për edhe kritikojnë. Shumë për shanë, shumë për fynë. Oshtë late night show, oshtë plus 14. Kështu që mësta një. E furja se di ketë mirëve që thët afet e bune për para ta shëtë për dëmë prurë. A, po, një moshkull të bo seks me femrën e vetë. Dhe thët, të lutëm rëtullohu pak, adin nga Europa. Aja, ah, se e këna që për para kështë do me bo dhe Europa. Se e këna, po, shumë është vërcëlet e mirë. A e keni shikun do njerë Klanifornien? Po. Unë e vetëm kështu në Instagram që dolin në videot, po kështu, fatë këtë sështë ju, ju për diqka, po nuk e di pësës si më nalë me këqyri. E shtu në dark. Po, shtu në edhe zakonisht edhe këndojnë edhe ndonë, po në YouTube jo në kretë. Po, po, e shojnë. Rudina është shumë fani atë edhe, se di, a kësha mujtë në ashta me morë pjesë. Për Rudina në njojmë edhe kështu, do më thonë, jo veç për i Klanifornias. Jo, zonjës Josefina të po dhe shumë. Po, po vesh në majmi. Kur kam qenë, kisha marrë dhe hije. Po, seksi u kone dhe jo, është halon politika? Jo, nuk është mamë politika. Nuk është mo. Për fatë keqë, unë do doja ti ishte se unë pundu. O, është, është, e vërtet është. Si po jetë së në biznisi me kulinari? Po, restoranti, shumë mirë. Shumë mirë. Është biznesi vështirë, po kur... Kesë të disfakcion shumë të madhë kur janë të gjitha opinionet pozitive. Po. E cili është restoranti? Është, a mund të them? Po, si nësë mund të them. Se zdi të adhuna, du të me pitë. Kormeum Tirana, quhet Kormeum. Okej. Latinisht është zemra ime. Okej. është një ambient që ka, më favorizojnë shumë privet lartë, sepse bëhen shumë festa, ditë lindje, darka private, gjithashtu edhe restoranti a la carte shkon shumë mirë. Do të më shkuar. Duke pas gjitha të ambjent të madhë, jeni të mirë pritë në... Shkon shumë mirë vërtet. Unë e kam pasion gatimin, ushimin edhe prandaj ndoshta. Na ka pritë shumë mirë, edhe jem që ditë se anë zakonisht kërinë në restorante mëdhaj, edhe në ka terasën, e ka ato... Adi një të dame, lulli, edhe dush me pas shumë staff. Po. Po, mësë më të vënu ushqimi edhe qëfar ushqimi po vlasi, me detit e me krejt. Po, është internacional. E pa ta hongër një krokodil të patë kalzaj, asë krokodili. E pas kemë sos. A është e vështirë mi bu njës me qesh? Shumë e vështirë është. Shumë e vështirë. Shumë. Se njerëzit duhet me gjithë pak vetën të ajo që ka thu.
Në qofë se nuk e kanë përjetu diçka. Atëre nuk ju vjen interesant edhe po. Normalisht. Unë kam qenë shumë kundra, bashorti im thoshte gjatë gjithë kohës që mu më duhej një shofer, se realisht jam shofer e keqe se ma i shpesher telefonin. Dhe kam qenë kundra sepse në qofë se nuk i përjeton, dhe me thënë komediani, po nuk i përjetoj vetë disa siklete, nuk din me i transmitu në publik. E, sa mara hatë tjesh, aq ma jo komikje. Definitivisht. Dhe unë përpi që mi avështishtu pak jetën vetës për të vazhdu me pas, që të vazhdoj e ta kem atë autoironin, sarkazmen, e tjerë, e tjerë. Por kam qenë ma komike kur kam leviz me fugane me autobuz. Sa ty kam njoft gjithë llojet e njerëzve. Kam dëgjon njerin e përfugon e pra. Është fantastike. Është fantastike. Edhe unë shumicën e Barceletat që i tregoj, më kanë ndodhë mu vetë. Sidomos këtu me çime. Po ti e ke edhe me çime flokëve. Okej. E ke mbill edhe ti në Turqi? Flokta? Në setullat i ku miell. Jo, valla unë kam. Ata atë furën hairlines, kishe në Turqi, nëse shkan, Turqia Airlines. Po se që është Turkish Airlines, Airlines, kejt ajo një fotografi, kejt, gjak kryt njerës, po. Jo, është dhe aja Barceleta se në autobus, mëse përmenëm autobusin, një plak i lodhër, ishte fut në autobus edhe me shku në fshat i shkreti, dy rrug, tanë ditën ka qene për pazar, edhe futët aty, edhe tre, ne i thujemi këtu në Kosovë kulera, kështu, adin që ngrejnë barë dhe ata, ajtë kanë thonë, tja lujmë, lojnë këti plakët, një shkreti i shpështet për atë dritarën e autobusit edhe me fjetë. Edhe ata, o gjagji, adin të ankone, marë një të lutëm, se jemi shumë i lodhën, adin lem një rahat, adin, vetëm një pytje. Okej, hajtë, qka është kjo? Po, qka ko me qimë, bre, o gjës, kimik, laps. O vetëm a shkrunë zi, a blu, a kuqë. Kuqë. A i thot, blu. Vëdhin kaltërt. Bravo. Nuk shkojnë 2 minuta sa e merë gjumi prapat plakën, këta prap. O, agjë. Edhe një pytje, o, lem një të lutëm, se më shumë milonë. Me që dhe që të pytje? Qka është kjo? Po, qka kome që jemë bre, djemë makinë, automjetë, po, kerë. Edhe i thot, po, vetëm, a është Benz, a është Audi, a është Fave. A i thot, Benz. Thot, bravo, që kështu e munojnë një 25 minuta e munojnë. Edhe saj kishtë në zonës ata dhe prej barit, atë në kanë ngrej barit, kishtë në zonë ata gjumi, ata tret djemët. Kur t'ju shkon kjo agja, ti qënë të tret, hej, ata o agja, na trishtove, qka kja, atë në, mushit me di qka është kjo. Ata, ej, agja, mës na im kopion eve këtë vërën, dhe e dina qka është, po thot pidhi, agja, pidhi, poveq, ashti në nëstone, aj në nëstone, aj në nëstone. E, ku më gjithë ato agja, një më shkuja, ku më qitë një dorë, ta bravo të e shumë mire pat nëse nuk i ke përjetu vetë, asë nuk din mi të regu, nëse që kësë më ka ndodhë, mund të autobus, po... Nëse, po sa më shumë me nejtë afer njerëzve, problemeve, pra, kur bezdis është të shku me pagu taksat, për shemë? Po. Ajo të pjellë humor, halin që ke? Halin që ke, bashkë që ashtë është. Hera e parë si kjo producente, si të dukë? A e po të vështirë? Shumë. Ishte shumë e vështirë se duke qenë pozicionin e aktores gjithmonë, ishte pak e vështirë me qenë edhe si kujdestarja e gjithë ekipit. Unë jam ko-producente në fakt, po kisha dhe bashkë-producentin Dionis Papadimitrin, i cili është tipik artist, e merë punën me qetësi, pasaj papritur ka një furi, pasaj, dhe më thënë, ishte pak e vështirë me menagju edhe vetën në sjellje të tilë, po ja dollëm shumë mirë, me ndimën e jashtë zakonshme të kolegëve të mi, edhe të shokëve të mi më të mirë, Gentian Zenelaj, Alesia Gjemalaj, që ka ardhë me mu sot, se më ndimon, më jem ndimë morale. E për shëndesin. Edhe Amos Muj Zaharia, këta e në mishtë mi më të mirë, që falë këtyne, unë e mora si për marrë, e thash, okej, ko-producente do të bëjunë. A menon që next movie, filmin e dytë, a këshim pas ven me lujtë, unë edhe këto dy shoqët e mija? Po si jo, kamera njerës të bukur dënë. Edhe original. Ama veç dashni, pa trati këj film. Veç dashni edhe seks me mujtë, me mështi, dikon, ku të shesh vetën të atë që... A do ketë prime film dytë? Po, është gati Dashuri dhe Turbulenca 2. Dashuri dhe Turbulenca 2, po. është gati dhe filmi Nord,
që besoj del para dashuri dhe turbulenca. Dy, flet për veriun e Shqipëris. Super, super. Na kemi me i bo tash ka një kong me dy motrat. Cëta pëdhën e para? Ona. Kush është e para? Oshtë. Pari, bërë e këtë. Okej, para se me fillu me kongën, a ke fjetë ndonjëherë në Sheraton në Lagjën Marigona Residence? Po, kam qenë bashkë me Markun edhe fëmijët, jemi kënaqë shumë. Shumë mirë është. Vjetor ishim. Po, i kemi sponsora dhe s'kom qare pa i përmen edhe i përshëndesim. Sheratonin, pra, më seleni pa e vizitu 4 Points by Sheraton në Lagjën Marigona Residence, spa, matë mirë nuk i gjeni kërko në Kosovë, restoranin edhe për dhoma s'po flasim. Solos, si që farë sa të bukra këto ullëse që i kemi, Solos është dyqani kilometri 4 të Prishtin, Ferizaj, që farë ka shumë design. Nëse dhvim për restoran, të abim qëto, së është pak ma e vogël. Edhe Uni Cosmetics a përdor vitamina se je shumë e bukur. Edhe flok t'i ki shumë të mira, dhe qyshe dhe lkurën. Këto e në shëgërbera, përdo një qika? A, vitaminat e flokve, po, shumë të mira, vërtet. Për lkurë, për flok, për gjumë, jënë disa vitamina këto që i kanë... Për të dhe pi personi, së zdo më thonë që... Po, unë e... E di, i kini flok të mira, familjarësht, genetikisht. Unë e për nërsjet, la pi përdori, mi kanë rritë, dhe... Edhe... Eris.com është agjensioni për marketing nga Evropa në Kosovë, kush dënë e për televizionet e Kosovës me bo marketing, Eris.com-in në rjetët sociale. Falim njerës shumë, natën e mirë kështë e kryva. A për shkojmë me Anën, a? Shkojmë. Ana, Roberti dhe Bendi me një kongë më një Arta, edhe unë e Rëdina për shkojmë se valojnë në lëvë. Po e ti qenë mërë zi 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 Palit ka për pah e me bini ni Se keti bona, keti bona për të shti E ti ma këteve të rati Po foli zote dhe për një qimë vite Si mo me mu këtë ndije Këtë ndije Këtë ndije Ma mi përri veç vetë Nësa që vite ti Me ty s'po jam komplet Se një gjithë po ma merti Pa ty do një perfekt Da qati ku i rri Me shku pa ku fitness Jena jo më one ti Ti, ti, ti Dije, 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 dije Më shene krye, krye, krye Bye.
qetësi bendi, se dhe ishtash bënët muzik. Bravo, Ana, bravo bendi, një kongë shumë e mirë, edhe e për cilëm ko gja mirë, a? Pra se që s'kemi as prova, s'kemi kohë, adin, s'kemi mundësi me bu prova, pa jenë muzikantat shumë të mirë. Edhe... Profesionalion. A, profesionalion. Edhe besimin e kemi për herë të parë këtu sonte me gitarë, është edhe sound ingjineri në Robi Plakët kërë dënë vetë. A babu ka rinë në kam se me prostatë kërë qyshë si ka pundë. Baba, ajde pra shkojmë edhe me artën me një kongë të qetë. Jo, nuk është do dhe bashkë qetë, po te bënë vetë qetë. Po, e qetësin tone e bënë qetë, po. Ty me më gumu heqë, mësë në vishë me ne që është në skinë. Edhe po. Në nëra mësë me livrit, se si të një muzikë, është e pa mundë. Edhe mere këtë ullësën me vetë, se që shpa të shkonë me tem të... Po, heki, heki pak, edhe ushtroja ma ju, që ka që shumë sa me quqit. Sa ke një me reze, a këteze. A të shkoj me bojme dhe kongën tonë, edhe pastaj po këthemi. Bravo, Arta. Dy motra të bukra, talentume. Falemnderit, falemnderit. Super, super, super. Qka ka tre nga motrat me projekte para kësaj vere? Unë së shpejti kom e lansu një kongë që e kom shumë për qefi. Në fakt kom punu në studio për shumë gatë edhe i kom pas një 6 kongë që i kom realizu, i kom bu me shumë pasion, po së mujta në fund me lansu as një unën, se së mërën vesh qësh ndodhë në industrinë e muzikës, me kontrata e teja, u dufta me hek dorë për tënave, po një unën që e pata shumë kështë
për qefi. Për qefi, po. Qëto nuk muj me hekdur për saj, edhe kom e lansu me 21 maj. Me nëzës jom ka pres me pa njerëzit edhe me ndëgju, me pa reagimin e të nëse, është një projekt që e kom bo me shumë dashni. Bravo. Dashni. A e pelojmë bashkë me shku me pa filmin? Ba. Une me juve dyjave, a prish pun? A dush me thirat menagjerin turku? Si. Një s'ka problem, këtë rast. Gjanëm. Na, me menagjerin kësë. Gjanëm. Gjanëm. Këtë zëmë. Super, dhe me këshkojmë bashkë, ha? Shkojnë. Me këqyrim edhe një ore gjysë, kur jena e pjesa një msheri sytën e. Rudina, e me këndu, a këndon? Stonoj me sukses. Me sukses, me. E ku më zonë venin e parë, ka që një festival i stonimit. Stonatura më dinjitoze. O kry, e tash unë e motrat, kom ishti me knu një kongë, cëllën kështë dit me knu edhe se knu shumë zbavit. Cëllën kështim dit me knu. Jo, cëllën kështë dit, po një popullore do shta me tona. Dhe cëllën dini një popullore me knu bashkë, se ona ta qonë popullore. Këmi këtu një kongë që tash një dit, këtë katë, hypëm lift, kështu të shku edhe të dollë, edhe knu më veç në erdhë kështu, se përnë dhire, kohë dhire, kështu. Edhe në unë gjithën këtë njerëzit, o zotë, në aftërshën telefon, a përnë dhire, a përnë dhire. Kongë shumë e vjetër, po. Refrenin veç. Zotë ju bekoftë të trijave, ka që ishte për sonte Rudin suksese në këtrim e në restoran e në dashni Markun me mi botë falja shumë Markut, një zotë një burë, një njeri shumë të mirë, edhe zotë të arrujtë familjen, edhe juve qikave njëtë, edhe përshëndesim gjithë fonsat e juve, edhe fonsat e emisionit Robi Plakët kur dënë vetë, me thmi, më zgabëni me këqyrë këtë emision. Edhe filmin e Rudinës, kur shkoni me këqyrë dashuri dhe turbulenca. A keni bërë seks në erë në Arablan? Veq i thupi lotit lohë shtënë në turbulenca, vetë aty manina, s'ki nevojë mirë gro. Natën e mirë, shifemi të djelen tjetër. Deshta me t'fire me thonë jo m'gjej S'po moj mo Flaka dhe delve që njëherë më mprek Sa shumë jam mërzi Për ty halalo t'i rje Dhe që sa jam njës Po të me t'a thonë ku je Shumë jo mërzi Për ty halalo t'i rje
Kashin Ako. Ky emision u mundsua nga Bira Lashko. Baba këtu.